Mirë mbrëma, mirë se vini në emisionin Prime Time të ndëruar shkues. Do të flasim sonte me ministren e arsimit në qeverinë e Kosovës, zonjën Arbrien Nagafci. Mirë se vini, zonja Nagafci. Mirë se gjeta. Faleminderit shumë që jeni këtu. Diskutimi i javës së fundit lidhet me personalitetin tuaj, ka një vendim të gjykatës kushtuese për ankesën e ish-kryetarit Kamenicës, sa i përket reformave të arsimit në komunën e Kamenicës. Sot ju keni kthyer përgjigje, lajmi është që ju e keni shkelur kushtetutën, pra kështu është interpretuar vendimi i gjykatës kushtetuese, jeni akuzuar për shkelje të kushtetutës nga ana e opozitës, nga ana e PSD-s që e ka dërguar rastin në gjykatën kushtetuese. Sot keni dalë me një sharim, çka thuhet në atë sharim, a ndjeni se keni shkelur kushtetutën? Në fakt, gjykata kushtetuese në bazë të jurisdikcionit të saj ka shqyrtuar çështjen sipas kërkesës së ish-kryetarit të komunës së Kamenicës. Dhe konstatimi ka qenë në lidhje me vendimin që ne kemi marrë për organizimin e mësimit alternativ të përshpejtuar për 441 fëmijët e komunës së Kamenicës. Pra, 441 fëmijë të komunës së Kamenicës nuk kanë vijuar mësimin më shumë se 100 prej tyre për më shumë se një vit. Më shumë se gati 2 vjet, prej vitit 2019. Dhe në këtë drejtim, duke qenë si ministre arsimit, e ballafaquar në qëngamarrja detyrës me raportin e avokatit të popullit i publikuar në vitin 2020, i cili konstaton se duhet të gjendet një zgjidhje sa më shpejt për këta fëmijë dhe se ju është shkelur i drejta për shkollim, sipas nenit 47 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, por edhe sipas konventave ndërkombëtare, përtej kësaj raporti i avokatit të popullit po ashtu konstaton shkelje të shumta. Në anën tjetër, duke u ballafaquar me kërkesat e vazhdueshme të prindërve, të cilët dëshironin të kenin fëmijët e tyre në shkollë, por edhe në bazë të obligimit tim pozitiv si ministra arsimit që të veproj në këtë drejtim, pa paragjykuar se a do të adresohet vendimin në trajtim në gjykatë, kam marrë vendimin duke pas parasysh interesin më të mirë të fëmijëve. Pra, vendimin për organizimin e mësimit alternativ të përshpejtuar, i cili nuk ka qenë zëvendësimi plot, sepse atyre fëmijëve asnjëherë nuk mund t'ju kompensohet dëmi që u është shkaktuar me mosvijimin e mësimit, por thjesht që të kompenzohet për atë sa është e mundur orët e humbura të fëmijëve. Por, gjykata kushtetuese se thotë, zonja, në kafës që ju keni ndërhyrë në kompetencat e pushtetit lokal, pra që është komuna e cila organizon mësimin, jo Ministria e Arsimit, dhe ju keni ndërhyrë në kompetencat e pushtetit lokal. Gjykata kushtetuese i shpërgjigjur pyetjes që ka drejtuar kryetari i komunës së Kamenicës. Kryetari i komunës së Kamenicës ka pyetur a ka ndërhyrë ministria në kompetencat e komunës dhe përgjigjja e gjykatës ka qenë ajo që është bërë publike me vendim. Por gjykata nuk i është përgjigjur pyetjes se a kanë pasur të drejtë këta fëmijë të shkojnë në shkollë. A është e drejtë që 441 fëmijë të bëhen fush betej politike në mes të kryetarit të komunës, ish-kryetarit të komunës dhe komunitetit aty. Pra, është obligimi pozitiv i institucioneve që të marrin vendime dhe të veprojnë. Dhe në këtë rast, gjykata ka trajtuar aspektin formal, ashtu si që dhe e kemi përmendur, do të thotë, bëhet fjalë për aspektin formal, a ka ndërhyrë Ministria e Arsimit në kompetencat e komunave. Dhe vendimi është pra që ka ndërhyrë. Ministria e Arsimit ka ndërhyrë sipas vendimit të gjykatës kushtetuese. Sipas vendimit të gjykatës kushtetuese, është konstatuar se kjo është konstatuar se janë tejkaluar kompetencat dhe se komuna është dashur të mirret me organizimin e mësimit. Por po e them edhe një herë, domethënë është e rëndësishme që të theksohet se gjykata fare nuk e ka trajtuar të drejtën e fëmijëve për shkollim. Kjo çështje nuk ka qenë temë e shqyrtimit të gjykatës, sepse sipas jurisdikcionit të saj gjykata i përgjigjet pyetjes sipas kërkesave të parashtruesit në këtë rast të ish-kryetarit të komunës së Kamenicës. Për më shumë është interesant se në bazë të parimeve ose ashtu themi pohimet bazë në bazë cilave gjykata merr vendimin kanë qenë që ministria ka organizuar mësimin alternativ të përshpejtuar, gjë që nuk e ka organizuar ministria. Mësimi është organizuar në shkollë nga të njëjtit mësimdhënës.
Ekziston pretendimi se janë angazhuar mësimdhënësit nga ana e ministrisë, gjë që nuk qëndron as ky pretendim. Ne nuk kemi angazhuar mësimdhënës, kanë qenë të njëjtit mësimdhënës të cilët kanë punuar në shkolla dhe vazhdojnë të punojnë në të njëjtat shkolla. Dhe pastaj ka qenë edhe një konstatim për caktimin e shkollave, gjë që as këtë nuk e kemi bërë në mënyrë eksplicite, pra kemi thënë nxënësit të vijnë mësimi në shkollat më të afërta të tyre, dhe gjithaj vendim ka qenë në mënyrë që fëmijëve të mos u mohet e drejta për shkollim derisa të gjendet një zgjedhje në mes të kryetarit të komunës, ish kryetarit të komunës dhe komunitetit. Për më shumë, ky vendim nga ana jon për te rekomandimit raportit avokatit të popullit, i cili është publik dhe i cili në fakt ishte drejtuar ish ministrit të arsimit, në atë ku zëtit Ram Likaj, duhet përmendur se ne kemi pasur përpjekje për ta zgjidhur këtë situatë. Unë kam takuar bashkë me kolegët e mi së paku dyherë ish kryetarin e Kamenicës në Ministrit të Arsimit dhe e kemi lutur, kemi bërë përpjekje që të gjejmë një zgjidhje në mënyrë që fëmijët të mos dëmtohen nga ky proces. Ose ka qenë propozimi pra që të kthehet gjendja siç ka qenë të kaluarën, pra që zoti ka zbatuar ka ndërpres reformën e tij në mes. Kjo nuk ka pas bëj me, sepse po përmendit vazhdimisht fjala reform. Reforma në arsim nuk është vetëm riorganizim i shkollave. Për ma tepër, nxënësit e këtyre shkollave, këta 441 fëmijë, janë dërguar komplet klasa në shkollat e tjera. Dhe më thonë, nuk bëtë fjallë për një organizim të shkollave. Dhe pa ndërhyjë për asnjë moment në kompetencat e komunës, kërkesa jonë ka qenë që deri sa gjendet një zgjidhje përshtatshme, të mos ju mohohet fëmijëve e drejta për shkollim. Të do të thoshë të ktheheshin, të vazhdonin të ishin në shkolla ku kanë qenë. Të ishin në shkolla aty ku ka qenë pranueshme për të dy palët, të gjenin një konsensus. Tani, unë po ju bëj një pyetje, a mund të imagjinoni një situatë të tillë në komunën e Prishtinës? A mendon se 441 fëmijë në komunën e Prishtinës, në kryeqytet, do të lejoheshin që të mos marrin pjesë në mësim për më shumë se 8 muaj, 441 prej tyre, 100 prej tyre për më shumë se 2 vjet? A vetëm se bëj fjalë për një komunë të largët atje në Kamenicë, vëmendja nuk ishte sa duhet e madhe, jo 400. Unë jam e bindur. 40 fëmijë në komunën e Prishtinës, ose në qendrat më të mëdhaja, po të u pamundsohej drejta për shkollim, për çfarë do pa u ndalë në arsye, dhe më thonë edhe në mos pajtueshmërinë që është arrit, reagimi edhe i komunitetit edhe institucioneve do të ishte shumë i madh. Okej, vetëm ta lexojmë zonja Nakaft, situoni e përgjigje për këtë pra. Pjesën kryesore të vendimit të gjykatës kushtetuese. Mashi përmes vendimit të kontestuar ka tej kaluar kompetencën e saj dhe ka cenuar përgjegjësitë komunale. Përkatësisht ka ndërhyrë në kompetencat vetanake të komunës së Kamenicës për kitazi me ofrimin e arsimit publik parashkollor, fillor dhe të mesëm në kundërshtim me garancitë kushtetuese dhe ligjore. Gjykata theksoi rëndësinë e respektimit të parimeve kushtetuese për kitazi me vetë qeverisjen lokale dhe detyrimin e pushtetit qendror që çdo kontroll administrativ mbi autoritetet lokale ta ushtrojë vetëm sipas formave dhe në rastet e parashikuara nga kushtetuta ose ligji aplikueshëm. Dhe kjo pjesë, nëse lexohet, pra konklizioni i kujdo është që ju keni marrë një vendim që shkon kundër kushtetutës. Po pra, jo kundër kushtetutës, por ligjit saktësisht, kushtetuta në këtë rast... Jo, lexojeni dy herë përmendet që është kundër kushtetutës, zonja. Beatri... Ka të kaluar komitetin të sellaj, ka cenuar përgjegjësinë komunale, ka ndërhyrë në kompetencat vetanake të komunës. Të komunës. Po, pra, në kundërshtim me garancitë kushtetuese, në dyhat zonja në kafe, edhe kushtetutë dhe ligje. Në kundërshtim me garancitë kushtetuese dhe ligjore. Kështu thot, vendimi. E qartë. Do të thot, edhe një herë, që ta bëj qartë për ata që mund të mos jenë në njëri të procedurave. Gjykata i trajton çështjet sipas kërkesës së parashtruesit. Kërkesa e ish kryetarit të komunës së Kamenicës ka qenë pyetja eksplicite që a ka ndërhyjë Ministri i Arsimit në kompetencat e komunës. Për te aspektit formal, se a është ndërhyrje në kompetencë të komunës, nuk është trajtuar për asë një moment të vetëm e drejta kushtetuse e fëmijëve për shkollim. Nëse e shikë... Sepse kësë ka qenë interesimi ish kryetarit të Kamenicës, apo jo? A jeni kërkuar ju që të dërgoni komentet e ju, a keni folur ju pra në gjykatë për të drejtën e fëmijëve për të shkolluar? Po, e sakt. Ne kemi kërkuar, kemi dërgu komentet tona në aspektin procedural, dhe me thonë në momentin që i kemi pranuar njoftimin nga gjykata kushtetuese, i kemi dërguar komentet. Ajo që ka qenë e rëndësishme është që
nga vendimi i gjykatës kushtetuese e pash që nga komuna kanë dërguar prova shtesë për të cilat ne nuk kemi qenë në njohuri, dhe më thonë duhet pas e cilat janë ato komente prova shtesë që i ka dërguar komuna e Kamenicës pas përgjigjeve në pyetjet tona, sepse ekziston mundësia që të jetë sanuar edhe parimi i barazisë së palëve, nuk e di çfarë prova kanë ofruar komuna pas provave tona, e lexova nga aktgjykimi që janë dërguar prova shtesë, por ajo që siç e përmenda, do thotë është e rëndësishme këtu, po bëhet fjalë për aspektin formal. A ka të drejtë komuna të, domethënë, a ka të drejtë ministria të ndërhyjë në kompetencat e komunës për të organizuar procesin. Jo, si kur pyetja të kishte qenë. Jo, nuk mund të ndërhyjë. Po, a ka të drejtë komuna, a ka të drejtë komuna të mos ofrojë mësimin ose të mos arrijë, sepse në këtë rast ka edhe kalime të tjera. Ka shumë pyetje. Po, pra, ju mund të keni dërguar një pyetje, a konsideroni ju në fakt që zoti Kastrati ka përshkelje të kushtetutës duke u amohuar fëmijëve mësimin 404 fëmijë. Në lidhje me këtë, ne kemi dërguar inspektorët kanë bërë një hulumtim aty, është një raport shumë i detajuar me mbi 50 e sa gjetje të shkeljeve që janë evidentuar, dhe kjo është adresu në gjykat, dhe me thonë, në procedur të regullt më anë të kalëzimit penal. Është interesant, sepse në takime që i kemi pas, ish kryetari i komunës, në atë ku, për para marjes e vendimin, sepse për para se të marë vendimin, ne kemi bërë përpjekje që të arrim një konsensus me kryetarin e komunës që të mos i mohohet fëmijëve drejta për shkollim. Edhe kemi marrë për bazë, dhe më thonë kemi qenë gatshëm me ndihmu në proces, por nuk ka pas vullnet, si që përmenda, këta fëmijë pa fajin e tyre, në mënyrë të pa drejt, janë bërë peng i vendimeve politike të ishkretarit të komunës. Jo, nuk e kemi kënjë gjykatë në kushtetuese. Jo, a keni ditur që vendimi juaj pra për organizimin e mësimit alternativ mund të jetë në kundrështim? Jo, është obligimi imi si ministra, që vendime që i marë, ti marë në interesin më të mirë të fëmijëve dhe të palëve. Por duke respektuar ligjin të kushtetuese? Pa tjetër, duke respektu, ne kemi respektu ligjin për arsimin, specifikisht nejnin teti, cili e përcakton edhe obligimet e ministrisë. Madje në komentet që i kemi dërgu e kemi përmendur decidivisht edhe obligimin edhe si ministri, sepse janë të gjitha institucionet bashkarisht që duhet të punojnë e të sigurohen që fëmijëve të ofrohet e drejta në shkollim. Pra, veç ta qartësojmë, po flitet për fëmijë që nuk kanë shkuar në shkollë, dhe po flitet sepse ministria ka marrë një vendim i cilin fakt do duhet të ishte përgjithësi detyre kryetarit komunës, të cilën ka dështuar të bëjë si të tilë. Është dërguar për shqyrtim në gjykatë, madje edhe në rastin konkret, ka edhe jurist të për të zëtë, të cilët e shqyrtojnë edhe këtë, dhe më thonë, shqyrtimin, ose e komentojnë shqyrtimin e gjykatës të këti rasti, por unë nuk dua të ndalim në komentimin edhe kisha vlerësu nëse nuk me detyroni shumë që të ndalim në interpretim të vendimit të gjykatës, sepse e kam të qartë se ata kanë trajtuar këtë aspekt. Po e them, si kur pyetja të kishte e parashtruar ndryshe, natyrisht edhe përgjegjja do të ishte e parashtruar ndryshe. Dhe këtu... Që ta shërcojmë, ju nuk djeni që e këni shkëllë kushtetutën në zonja ministre? Unë ndjehem që, dhe jam e bindur, se jo ndjehem që me vendimin konkret, me gjdo vendim që e ndërmarim, me gjdo pun që e bëjmë, bashkë me kabinetin kolegët në ministri, gjithmonë kemi për bazë interesin më të mirë të nëzënsve dhe jemi të obliguar që të punojmë duke pas parasysh obligimet tona pozitive. Pra, në shtetet demokratike është e drejtë e palëve që ti dërgojnë lëndët për trajtim të më të tjeshëm. Dhe interpretimi ju është që s'ka pasur shkelje të kushtetutës? Interpretimi ju është që si pas vendimit, në fakt, interpretimi i gjykatës, të cilin unë nuk e komentoj, është që ministria ka te kaluar kompetencat që i takojnë komunës, pa ndalë në arsyet që nga kanë detyruar një gjëtë të tjilë. Ajo që është e rëndësishme, ajo që është e rëndësishme, është që do dua të përmend edhe një fakt që bjen sy edhe nga vetë vendimi i gjykatës kushtetuese, se nuk është kërkuar pezullimi, dhe me thonë, vetë gjykata nuk ka kërku që të ketë ndonjë pezullim të vendimit. Pra, është të qartë... Si alternativ. Jo, në fakt, e kanë ndërprer, kryetari i ri e kanë ndërprer reformën, kur ka ardhur. Kështu,
Jo, mësimi ka përfundu përpara se të vi kryetari, ka qenë planifikuar që të ndodhë deri në fund të korrikut të vitit kaluar. Mësimi alternativ? Po, të më tonë. I organizuar nga ju? Është mësimi alternativ i ofruar në shkollat e komunës së Kamenicës, si pas vendimit të marrë nga ana e Ministrisë Arsimit. Dhe në atë linjë, në, të më tonë, si pas rekomandimeve me gjetje tepër të rëndësishme të raportit të avokatit të popullit. Si pas diskutimeve të pasukseshme, përpjekjeve të pasukseshme për gjetur zgjidhje me kryetarin e komunës. Si pas ankesave të bëra disa herë nga komunitetin, nga prindëri. Si pas konstatimit të gjendjes faktike të inspektorve të cilët kanë vizituar ato shkolla dhe kanë parë se fëmijët nuk po vijojnë mësimin, ne kemi marrë këtë vendim për një organizim alternativ të përshpejtuar, është bërë fjalë për një periudhë të caktuar, nëse nuk jam gabim nga prilli, deri në fund të korrikut. Pra, vendimi është marrë nga 4 prill, deri në fund të muajit korrik, dhe është logarit, është ka punuar një ekip i veçantë, të cilët e kanë shqyrtu edhe kurikulën edhe obligimet, përgjithësit, kompetencat, edhe të mësimdhënësve dhe të tjerëve, dhe rekomandimet kanë qenë cila është përmbajtja që nxënësit duhet ta zhvillojnë gjatë kësaj periudhe të caktuar kohore. Dhe është edhe një fakt tjetër që ka përmend gjykata kushtetuese, që thotë se ministria ka lëshuar dëftesat, certifikata, gjë që nuk e kemi bërë asnjëherë, nuk shëndron asnjëherë, do të thonë dëftesat, nota, gjithçka janë bërë nga mësimdhënësit e njëjtë, nga shkollat, nga komuna Kamenicës, ministria nëse jeni të shitçani, nuk ka asnjë rast, nuk ka asnjë dokument të lëshuar për te vendimi që ne kemi marrë, dhe për cilin e kemi diskutuar shumë herë dhe kemi marrë me bindje të plotë, se po e bëjmë në respektim të ligjit dhe në respektim të të drejtës së fëmijëve për shkollim. Nuk kemi lëshuar nota. Ai bie se është formuar gjykata kushtetuese nga komuna e Kamenicës. Po tani ish kryetari për dëftesat. Duhet parë se po e them, nuk është në mandatin tim që të mire me interpretimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Por unë një e di të sakt se Ministria e Arsimit nuk ka angazhuar asnjë mësimdhënës për të zhvilluar mësim, janë të njëjtit mësimdhënës të cilët kanë qenë të punësuar në komunën e Kamenicës, që mësimi është mbajtur në shkolla në komunë nga të njëjtit mësimdhënës, se ne nuk kemi paguar asnjë mësimdhënës për punën që ata kanë bërë, janë të njëjtit mësimdhënës me të njëjtat pagesa për punën e tyre sikurse edhe në të kaluarën, dhe se nuk ka asnjë dokument, qoftë certifikate notave, qoftë çfarë do dokumenti tjetër, cilin ne kemi bërë për vlerësimin e nxënësve ose diçka të ngjashme. Pra ekziston raporti i inspektoratit, ekziston një raport me rekomandime i ekipit punues të cilët janë munduar të gjejnë një zgjidhje, përfshi edhe privatësues të komunës së Kamenicës, dhe vendimi i marrë për organizimin e mësimit alternativ të përshpejtuar. Kryetari i ri, zoti Rahima, kishte çuar kërkesë në gjykatën kushtetuese për ta tërhequr kërkesën, sepse ishte pra nga institucioni zyrtar i komunës së Kamenicës. Ajo është kushtuese. Ishte në koordinim me ju, thatë ju çfarë tërhiqni? Jo, unë e kam parë në vendim të Se keni ditur se zoti Rahima ka çuar kërkesë për ta tërhequr? Jo, personalisht nuk e kam ditur, nuk e di, as konsultuam me kolegët e tjerë. Po në fakt në kohën kur zoti Rahima, kryetari i komunës Kamenicës, e ka marrë detyrën, ajo gjendje ka faktikisht ka qenë një situatë e pushuar së ekzistuarit. Mësimi alternativ i përshpejtuar ka përfunduar në fund të korrikut të vitit të kaluar. Pra nuk ka pas ndonjë objekt, nxënësit kanë vazhduar mësimin, edhe unë uroj, shpresoj edhe kërkoj nga mësimdhënësit dhe nga komuna e Kamenicës që të punojnë me intensitet të shtuar, që atyre nxënësve t'ju kompenzohen humbjet që janë shkaktuar, së paku për atë sa mundet, sepse mendoj se dëmet që janë shkaktuar, qoftë në aspektin emocional e psiqik të fëmijëve, do të jenë evidente për një kohë të gjatë. Opozita, zonja Rangavci, ka kërkuar dorëheqjen tuaj, opozita thotë që vendimi i gjykatës kushtetuese tregon që ju e keni shkelur kushtetutën e Kosovës. Jo vetëm opozita, por anëtarët e shoqërisë civile disa prej tyre kanë kërkuar dorëheqjen tuaj. Kjo është përgjigjja juaj? Unë kam pa vetëm, në fakt pashë se zoti Kastrati kishte qendje në Ministri të Arsimit, nuk e pretet. Më njoftuan, sepse nuk kam qenë aty.
e përmenda, Zoti Kastrati ka qenë dy herë në zyren time më herët. Kemi do ta prisnit, dje sigur të ishtë? Sigurisht të do ta prisnit, dhe sigur të kërkon të, sigur të kërkon të takim, si që ka bërë në të kaluarën, sigurisht të do ta prisnit. Erdhë të asë të dorheqen në fakt, Zoti Kastrati ka kërkuar, a i ka qenë kryetari komunës, edhe e dinë se si është mënyra që të takuat me një ministrë ose me një person zyrtar, ose shpresoj se do duhej ta dinte. Ai më herët ka kërkuar dy herë takim me mua, është taku jo vetëm me mua, por edhe me anëtar të tjerë të kabinetit. Ndërkaq për dje nuk e kam ditur, un kam pas një aktivitet jashtë ministrisë dhe pastaj kam pas një takim me ministrin e punëve të brendshme dhe administratës publike dhe kur jam kthyer në ministri, domethënë më njoftuan kolegët, natyrisht do ta prisja. E në të kasëm të flisni, të dialogoni me Zotin Kastrati, apo është që është e krye? Tani, për mu, është nuk di çfarë ka për të dialoguar më, sepse ajo që është e dukshme, e vrejtshme, është se Zoti Kastrati këto e ka bërë që është personale. Vetë futja në betejë të ti me komunitetin të 440 fëmijëve është problematike. Janë 20% e totalit të fëmijëve që nuk kanë vijuar mësimin. Për më shumë, deklaratat nuk kanë qenë të qëndrueshme, sepse është thënë shumë herë se po riorganizohen shkollat me 5 nxënës, me 10 nxënës, kjo nuk qëndron, po flasim për 5 shkolla për 440 fëmijë. Në njërën nga shkollat, në Busavat, kanë qenë më shumë se 100 fëmijë. Shkolla ka qenë e re, e sa po ndërtuar. Pra, është e qartë që e ka personale këtë çështje dhe unë asnjëherë në asnjë moment në punën time nuk nisem as nga hatërmbetjet e as nga inatet personale. Është obligimi imi që të diskutoj për punën tonë, për vendimet, për veprimet, edhe të sigurohem që i marrim vendimet sigurisht në përputhshmëri me ligjin, po edhe në interesin më të mirë të fëmijëve në rastin konkret. Kështu që me atë sa unë e di, ka pas adresime për kallëzim penal, vetë Zoti Kastrati në takime që i ka pas me mu, më ka në atë ko më ka kërcenuar me kallëzim penal, unë kam qenë e gatshme dhe i kam thënë që ndjekë procedurat, ndjekë rrugën tënde gjyqësore, por nuk mund është më kërcenash për të më penguar, për të më ndaluar, që edhe unë të jem shpërfilse ndaj kërkesave të fëmijëve. Bile për mu është pak edhe habitshme se si nuk kam vepruar ish ministrat e kaluar. Tre ministra kanë qenë në pozitë të cilët me një farë forme e kanë shpërfillur rastin e këtyre fëmijëve ndaj të cilëve, të cilët për arsye edhe të ndryshme nuk ju ka mundësuar dhe nuk e kanë viju mësimin në këto shkolla. Riorganizimi i shkollave natyrisht duhet të bëhet, ne jemi të vetëdijshëm, këtë gjë e kemi diskutuar edhe me ish-kryetarin e komunës së Kamenicës. Përkundër konstatimit të gjykatës, ne besojmë se do të arrijmë konsensus me komunat dhe besojmë që riorganizimi i shkollave duhet të bëhet me një koordinim të plotë. Nuk është në rregull që në një komunë të caktuar të përdoren tjera standarde në një komunë tjetër standarde tjera. Dhe për më shumë unë kam frikë se një vendim i tillë mund të jetë një precedent i rrezikshëm për të ardhmen. Të gjitha komunat mund të marrin vendime në bazë të vlerësimit të lirë të një kryetari të komunës. Përgjigja për dorëheqjen, opozita PDK-ja, LDK-ja, AK-ja, të gjithë e citojnë zotin Kurti që pas ka thënë sa ka qenë opozitë që kush e shkel ligjin është kriminal, kush e shkel kushtetutën është super kriminal dhe kanë kërkuar dorëheqjen tuaj të menjë hershme. Edhe kanë bajtur konferenca për shtyp, LDK-ja, për ta kërkuar dorëheqjen tuaj. Në atë ku njëra nga ish ministrat, tre ministrat që nuk kanë arritur të veprojnë, ka qenë edhe zonja Bajrami, ka qenë zotë ish Qyri Bytyqi, edhe ish ministri Ram Likaj, të cilë të kanë shpërfilur këtë situatë të kryuar, e kanë lëndë, më thonë, e kanë neglizhuar, ashtu të themi, dhe unë kam trashëguar një situatë ekzistuese ku fëmijëve po u pamundsoj shkollimi. Në këtë linjë, dhe me tonë, ne duhet kujtuar që reagime që i kemi bërë në atë ku, edhe si lëvizje, edhe Kryeministri Kurti, të cilat sigurisht sa i komenton vetë dhe nuk dua ta komentoj, për e keni parasysh se kur është adresuar kjo çështje, ka pas bërë me faljet e territorit.
dhe gjem, unë nuk e di se mund të krahasohet, ndoshta ju mund të jepni një vendim ose ndoshta duhet i pyes edhe deputetët, sepse edhe në kuvend ka pas diskutime të tilla. Mua më janë parashtruar pyetje në kuvend nga deputetët edhe të PDK-s, të cilët më kanë pyetur se çfarë do të ndërmarrësh ministrit që fëmijët të kthehen në shkollë, sepse kanë kaluar vite që fëmijët nuk janë në shkollë. Dhe nuk është rasti i njëjtë në faljen e territorit. Okay. Në çështjet që konsiderohen në dëm të interesit të përgjithshëm, me çështjet si kjo, ku ne jemi siguruar që fëmijët i kthejmë në shkollë. Okej, okay. Tani zoti Kastrati po na ndjek me vëmendje, ju bën të fala. Dhe na ka dërguar nenin, kodin e nenit penal, sipas së cilit ai thotë, u ka dërguar edhe një email më herët kanë përshtyen, por thotë që neni 414 ka shpërdrimi i pozitës apo autoritet zyrtar, personi zyrtar i cili duke shfrytzuar detyrën apo autoritetin zyrtar i tej kalon kompetencat e tij ose nuk i përmbush detyrat zyrtare, mund të dënohet me burgim prej 1 deri në 8 vjet, pra zoti Kastrati thotë se ju e keni shkelur, në fakt keni bërë shkelje penale, që duhet të mbaheni përgjegjëse për shkelje penale. Okay. Në këtë rast, ka pasur shumë persona në ministri kërë jemi takuar. Zoti Kastrati edhe në atë kohë më është kërcënuar mu me kalzim penal, dhe unë i kam thënë që lirisht ushtrojë të drejtën, dhe ajo është të drejtë e ti që ta ushtrojë. Ndoshta është mirë të na sqaroj sepse vendosi të mos ushtrojë këtë drejtë, sepse më shumë është shështje... Në basë edhe mund të afrasim që të kushe direkt? Jo, nuk kanë. Okay. Kështu që ai mund të vazhdoj, ashtu si që ka bërë deri me tani. Unë dua të besoj që ish kryetari i komunës nuk është shumë i vetëdijshëm për presidentin që ka kriju me këtë vendim. Dua të besoj, nuk dua ta ashtu të marr kohë, okay. Por shpresoj e uroj që ai të mos jetë shumë i vetëdijshëm, sepse mund të kemi situata të rrezikshme në të ardhmen dhe nuk dua të besoj që ai qëllimshëm ka bërë një, domethënë një vendim të tillë, një hap të tillë, gjithë këtë zhurmë për këtë çështje në aspektin formal, duke ditur për pasoja që mund të krijohen në të ardhmen. Dhe për tek kësaj, dua të besoj edhe një herë që është thjesht ka të bëjë me një kaos të cilën ai e ka ngritur, sepse e ka të rëndësishme të tregoj që ka punuar në këtë drejtim. Riorganizimi i shkollave është një çështje që ai e ka përmendur, për cilin ne, që të jem plotësisht të hapur, edhe në takimin që kemi pas, i kemi thënë, mendojmë që kjo duhet të bëhet në nivel vendi, sepse po e them, nuk është në rregull që të kenë tjera standarde për fëmijët në Marrëvec, tjera për fëmijët në Kamenis, tjera për një fshat të largët atje në komunë të Gjakoves ose dikun tjetër. Natyrisht, si shtet, duhet të kemi parasysh që në zonat strategjike, sepse më ka akuzu dhe për këtë çështje ka thënë që po dëshiron të mbroj kufit me fëmi, që nuk qëndron. Por, nëse familjet shqiptare, familjet autoktone që jetojnë në zona strategjike, vendosin të jetojnë aty, është obligimi shtetit që t'i krijojë kushtet që t'jetojnë në territorit e tyre, edhe të krijojnë gjitha lehtësirat për ata fëmijë. Okay. Natyrisht nuk është e njëjtë si fëmijët e Karaçeves për shembull, të cilët duhen të bëjnë rrugën në territor ndoshta edhe të rrezikshëm për shkak të kushteve edhe të terrenit edhe të tjera, sikur të në një komunë të rrafsht ku nuk mund të ketë rreziqe të natyrës. Pra, për këtë arsye kemi thënë që duhet të ulemi bashkë. Dhe ajo që i kemi thënë atyre komunës së Kamenicës ka qenë se si komunë të cilë keni filluar të punani në riorganizimin e shkollave, ne e vlerësojmë shumë dhe konsiderojmë që përvoja juaj do të na ndihmojë edhe neve në punën që duhet ta bëjmë. Okay. Dhe mendojmë që në riorganizimin, dhe po e përfundoj, riorganizimin që duhet të bëhet, se patjetër duhet punohet këtë drejtim. Ministria duhet të jetë në bashkëpunim të ngushtë me drejtoritë, me komunat, me shoqërinë, domethënë me përfaqësues të prindërve, sepse është e drejtë edhe atyre të dëgjohen për çështjet që kanë të bëjnë me ta, është obligim edhe ky ligjor, me përfaqësues të prindërve, me përfaqësues të komunave, me ekspertë arsimit, me organizata, ka shoqata të organizata të shoqërisë civile që kanë punuar me vite në këtë drejtim, në mënyrë që vendimet të jenë të mirë planifikuara edhe të mos dështojnë pastaj. Zonë Gavci, për ta përmbyllur se kemi edhe shumë tema tjera, dhe u ndalëm natyrisht shumë arsye më së gjatë në këtë temp, por ju jeni aktor pra që keni përdorur politikisht në fakt vetvendosja. Ju keni thënë dhe
prej komenteve është që Zoti Rahimaj në fakt vetëndosja ka fituar Kamenicën pikrisht për shkak të vendimit tuaj, sepse këta banorë të këtyre fshatrave, fëmijët të cilëve nuk kanë shkuar në shkollë, kanë votuar për vetëndosjen, kanë qenë të interesuar që ta largojnë Zotin Kastrati në mënyrë që reforma në arsim të mos vazhdoj. Dhe që, fal, vendimi tuaj sot vetëndosja u dhisit nga Kamenica u dhisit nga vetëndosja. Unë mendoj që natyrisht prindrit të cilët e dojnë më të mirën për fëmijët e tyre, nuk kanë arritë të binden nëse vendimi ish kryetarit të komunës ka qenë i drejtë, dhe më thonë, ai nuk ka arritë të binde dhe të konsultoj të shterë gjithë diskutimin me ta, sepse nuk po bëhet fjalë për 5.000, për 10, as për 5.10, për 100.000, po për 400.000. Pra për 5 shkollat e tëra, për një komunitet goxha të madhë, që do të thotë se ka pas një munges të diskutimit në këtë linjë. Sa i përket vendimeve të mija, në asti moment nuk e kam parë si të tilë, do të ishte shumë a e letë për mua, që të isha shpërfilëse si kur të tjerët, edhe të thjesht të vazhdoja me punë të tjera, por nuk mund t'i mbyllë sytë asniherë, nuk mund t'i mbyllë sytë. Kur di se në momentin që unë jam ministre, se unë jam drejtoresha arsimit, se unë jam mësimdhënëse, në cilën do prej pozitave që kanë qenë, e lejoj një situatë ku pasojat i vuajnë fëmit. Nuk mund të bëj, e kam thënë edhe njëherë, as si ministre, as si profesioniste, as si non, as si qytetare e këti vendi. Nëse unë e di se dikush po e pësën pa të drejt dhe është në mandatin tim të marrë një vendim, për të marrë një vendim të drejt, në këtë rast, për 440 fëmijë, nuk mund të shmangem nga i vendim. Nuk do të shmangesha, edhe si kur të ishte i papranushëm në rastin konkret ose të kishtë ndiku. Situata e zgjedhjeve nuk ka qenë rëndësishme për mua, ama dion konsideroj që për kundra zi ka qenë vetë ish kryetari i cili ka përdorë vetëm këto. Konsideroj që ku dihon, e ka bërë si një kaus të vetën edhe vazhdon të apërdor. Nëse me ndonë që ka bazë për metutje, naturisht aja asë nuk e kërkon lejën time, po edhe sikur ta kërkon te, do ta inkurajoja, unë jam e bindur që në një trajtim tjetër, pra thjesht sikur të pytej gjykata kushtetuese, a kanë të drejt fëmi të vjenë shkollimin, a ka të drejt i kusht ju pa mundësaj fëmive të shkojnë në shkollë, kusht dhe qofshin ata, kryetari, prindërit, ministria, kusht dhe qoft, përgjithja do të ishte tjetër nga kjo. A i nuk ishtë interesuar për këtë pyjtje, këtë pyjtje mund të abonit ju pra, ose një palë tjetër? Po, mund të abonit një palë tjetër, të them të drejten, unë nuk do të abeja, sepse konsideroj që gjykata kushtetuese në këtë razë, më thonë, kjo është çështje që duhet të trajtohet të gjykatat e tjera, të niveleve tjera, edhe e përmendit aty qoftë çështje në trajtimit në aspekt penal, ose në të tjera, por nuk e kam konsideruar se duhet e jetë tjilë, po naturisht edhe njerë po them nuk duhet të ndalim në interpretimin e vendimit, është mirë që ata fëmijë janë në shkollë, uroj edhe njëherë që me angazhimin e mësimdhënësve të prindrëve të gjithë komunitetit aty të kompenzohen për atë sa është mundur dëmë që u janë shkaktuar atyre fëmijëve, edhe që të kenë sukses e të mos kemi situatat të tila të përbaljes. Për ne është te përrendësishme. Ashtë paralajmërim për kryetarët e tjerë të komunave që të mos përvojnë të ndërmarin? Jo, për mua është rëndësishme se nuk më leta përfundoj, për mua është rëndësishme që të bashkëpunoj afër me të gjithë kryetarët e komunave, sidomos me drejtorët e drejtorive komunale të arsimit. Ne i kemi caktuar takime të rregullta çdo mujore me drejtorët e drejtorive komunale të arsimit. Në mbledhjen e fundit, madje më dha rekomandim që duhet të zhëndroj gjatë gjithë kohës, edhe unë do të angazhohem dhe do të rezervoj gjithë terminin që në takimet të arsimit të jem gjatë gjithë kohës, sepse jam e vetëdijshme se sa shumë punë kanë edhe drejtorët e drejtorive komunale të arsimit. Jam e vetëdijshme me sfidat në cilat përballen. Puna për të përmirësuar rezultatet në arsim është tepër e madhe, ka shumë punë edhe vetëm me një angazhim të gjithëve, jo vetëm të drejtorive komunale të arsimit, të prindërve, të mësimdhënësve, por të gjithë komunitetit, pra përfshi edhe prindërit, ne mund të realizojmë synimet tona për përmirësim të rezultateve në arsim. Nuk më përgjigjet direkt asnjëherë, pra nuk e mendoni dorëheqjen që o a kërkon opozita? Nuk shenja asë një arsye për dhënë dorëheqjen nga postë ministrës arsimit? Nëse kush dhe qafë nga opozita, më faktanë se unë ka marrë një vendim të pa drejt, një vendim të gabueshëm,
një vendim, jo vetëm në lidhje me këtë rast, po gjatë gjithë punësime, një vendim I cili është në dëm të interesit të fëmijëve, jam e gatshme të ulem ta diskutoj edhe të kërkoj falje edhe të marrë gjitha pasojat që më takojnë. Jo, ata, por për atë sot, nuk vendimet e mia morale, po nuk janë, pikërisht se kemi të bëjmë me aspektin moral, unë konsideroj që edhe deputetët që janë aty, duhet të kujdesen që asë një fëmije, pa marë për esysh ku është ai fëmi, të mos I mohet e drejta për shkollim nga askush, edhe angazhimi e puna jonë duhet të jetë në këtë drejtim. Okay. Pra, është letë që të thuen fjallë sa për të thënë, kauzat që nuk janë kauza mund të ndërtohen, por nuk që ndrojnë, unë jam më shumë se hapur, jam tepër e interesuar për bashkëpunim me të gjithë, që të përmirësojmë rezultatet në arsim të fëmijëve tonë. Jam e vetëdijshme për nevojen, për punën e madhe në këtë drejtim. Okej, okay. Flasim për tema tjera, sepse kemi shumë për të diskutuar puna e kërcënimeve të vazhdueshme të zbashkut. Në fakt, herën e fundit, kur kam parë të heratet të Zotit Raman Jashari, është përmendur 20 prilli si një datë, kur mund të nisë një greveri në arsime përgjithshme për shkak të mos miratimet ende të ligjit të pagave dhe marrës parasysh të kërkesave së tyre, a mund të ketë brenda këtij muaji greva ose ndërprerje të procesit mësimor? Unë besoj që nuk do të ketë. Kam punuar edhe vetë në arsime dhe e di sa të ngarkuar e në situatat edhe në të kaluarën. Kur ka pas greva vendonje? Kur ka pas greva, kam qenë drejtoresh e shkollës në një moment në njëre nga grevat që janë organizuar në atë kohë dhe e di edhe tensionet, presionin, stresin që kam pas vetë mësim dhënësit. Natyrisht se si qeveri jemi duke punuar për të përmirësuar për çdo ditë, jo vetëm kushtet në arsim, në të gjitha nivellet, edhe në aspekte infrastrukturës ligjore edhe të asaj fizike, por edhe për të reguluar ato temi padrejtësit ose çka do qoftë që u evidentuan edhe në ligjin që u shpall, të më thonë, antikushtetues. E kemi parasysh se ky ligj për pagat do të rregulloj pagat e mbi 80.000 zyrtarëve publik. Andaj është një punë tepër e madhe, ne nuk kemi të interesuar që të sjellim një ligj sa për të sjell. Organet kompetente në këtë rast, ky ligj vjen në mandatin e Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe Administratës Publike, kanë formuar grupet punuese, kanë punuar, besoj me shumë seriozitet dhe përkushtim. Ne si ministri I kemi dhënë komentet tona, ne kemi adresuar lëshime që ishim bërë në ligjin para prak, përfshi këtu diskriminimin që ju bë mësuesve klasorë në momentin e fundit, dhe më thonë në momentin kër u arrit marveshja e së bashkut në atë ko me ish kryetarin e kuvendit Zotin Veseli, u morë vesh pastaj që për mësuesit klasorë, në mësuesit nga klasa 1 deri në 5, koeficienti ishte lënë më I vogël, ne nuk besojmë që sa më vogël që është mosha e fëmijëve edhe paga duhet jetë më vogël, sepse roli I edukatorve, I mësimdhënësve edhe në edukimin e hershëm është jashtëzakonisht shumë I rëndësishëm. Kemi adresuar disa padrejtësi tjera, ose ashtu themi lëshime, si do që I quajmë, që kanë të bëjnë me kategoritë caktuare, qofshin këta personeli profesional, psikolog, pedagog, sekretar të shkollave, kështu me rrot, nuk kam parë draftin e fundit, sepse grupi punues janë në finalizim, dhe jam e bindun që në momentin që do të finalizohet drafti, do të respektohen të gjitha procedurat ligjore, përfshi shqyrtimin para prak, kur drafti do të ndohet me gjitha palët e interesit, dhe sindikata atëherë mund të japë komentet e veta, por edhe do të kalojnë në dëgjimin publik. Ju se do të jenë pranueshme propozimet për mësuesit, pra, për këtë kategori propozimet e pagave? Po, unë presë që do të jenë të pranueshme, sepse nuk e kam parë draftin e fundit, por konsideroj që do të respektohen parimet bazë që duhet të mirën parasysh kur draftohet një ligj. Pra, përfshi këto parimin bazë për punë të njëjtë, pagë njëjtë, pastaj kualifikimet, të gjitha çështjet që ndikojnë në një pagë gjithsesi në shpërblimin për punën e bërë, jo vetëm të punëtorëve të arsimit, por edhe të zyrtarëve tjerë publik. E di që nuk do të jetë një proces I lehtë, por unë kam besim se do të jetë modeli edhe ligji jo vetëm I munguar deri më tani, por edhe I duhuri për të trajtuar të gjithë zyrtarët publik në bazë meritore. Tani është shumë sot është 13
Pra, një për pra, lëmë është 20 prillit që i bje brenda një javë dhe ne e dim që nuk do të ketë ligjë. As propozim brenda po jo, një javë. Kërkesa e zbatë. Qka ndodhë nëse sot një javë njësë greva? A mund të evitoni, a keni dialog, zonja në gafci, me zotin Jasharaj, me zbashku? Zotin Jashari edhe zotin Jasharaj edhe zbashku kam pas takime të vazhdushme me mua, kështu që unë ja kam thënë edhe NATO me mua dhe me antar tjerë të kabinetit, dhe unë ja kam, ju kam thënë edhe në takimet që i kemi pas, që është e pakuptueshme për mua, se si thonë se nuk takohen me qeverinë, kur jemi takuar në vazhdimësi, jemi takuar bashkë me përfaqësues të zbashkut edhe me ministrin Sveçla, po për te takimeve, natyrisht, se ata do të kenë kohën për dhënë komentet e tyre në draftin që do të bëhet publik. Uraj e besoj që nuk do të jetë shumë vonë. Po për te i kësaj, kërkesa atyre ishte që të kompenzohen me nga 100 euro, mësim të nësit. Për çdo muaj. Deri sa të miratohet ligji i pagave. Që të kompenzohen me nga 100 euro, tani sa do mor vendimin. Pra kërkesa nuk do të realizohet. Por ju e dini që sa do mor vendimin në qeveri për kompenzimin e të gjithë punëtorve në sektorin publik, në sektorin privat, pensionistëve, rasteve sociale dhe studentëve, më shumë se 800.000 përfitues që do të votojnë nga buxheti i shtetit nga 100 euro për të gjithë. Këto hyjnë mësueset natyrisht. Këto hyjnë natyrisht edhe të gjithë punëtorët e arsimit, por kjo është vetëm për muajin prill. Menaxhmenti e të tjerë, edhe shpresojmë që ndërkohë do të ketë zhvillime tutje, por diskutimet e tilla në momentin që fillimisht të jetë në formë të hapjes së temave sa për të kërcënuar e destabilizuar. Pastaj në momentin që u pa që u morë vendimi, ishin të menjëherësh me reagimet se ne nuk do të tërhiqemi, ne nuk do të ndalojmë. Kjo tregon në një farë forme ndoshta edhe për tendencat të cilat unë shpresoj që të mos realizohen si të tilla. Të them të drejtën e di, edhe kam kontakte të vazhdueshme me mësimdhënësit, me drejtor të shkollave, me drejtor komunal, dhe e di, jam e bindur, edhe besoj që ndaj mendimin edhe me mësimdhënësit, me prindërit e të tjerë, që pas dy viteve me pandeminë, pas dy viteve me sfida të shumta në arsim, me ndërprerje të shumta të procesit mësimor, me mësim nga distanca, pas rezultateve që i kemi pas edhe në testet ndërkombëtare, pas humbjeve të mëdha që janë evidente në arsim, jo vetëm në Kosovë dhe në vende tjera, po sidomos këtu, destabilizimet e tilla edhe kërcënimi me greva nuk ndihmojnë. Ne duhet të punojmë bashkë që të mos ndihemi përgjegjës për rezultatet e fëmijëve tonë. Zonja Nagov, ju e dini fuqinë e këtij njeriu, sapo është i rizgjedhur në krye të zbashkut dhe qeveria juaj ka akuzuar edhe sindikata tjera që kanë qenë më të buta me qeveritë e kaluara, ndërkohë ne e dimë për zonjën Jashari që e gjithë karriera e tij sillet rreth grevave. Pra, që ka pasur periudha të shumta të organizimit të protestave, të grevave dhe thotë që siç i kanë poshtur gjithë edhe zotin Kurti, sepse e ka fuqinë, pra ky arrin që të organizoj grevë në gjithë sistemin arsimor të Kosovës, para universal. Pra, ajo që apo e nënçmoni, fuqinë e ti? Jo, nuk ka të bëj me nënçmim, ka të bëj me një realitet, sepse edhe ajo që sa po e citua, që i kam poshtër të gjithë, e do të më poshtë edhe këtë apo atë, në fakt e tregon një mos gatishmëri për dialog. Protestat edhe grevat nuk bëhen sa për të bërë. Ato duhet të jenë mjeti i fundit, kur janë shterur të gjitha mundësi tjera për negociata, për diskutime tjera, si këto. Vetë fakti që ka deklaratat të tila, më një farë forme delegjitiman edhe kërkesen. Unë nuk mendoj që në Kosovë është momenti dhe koha që të ketë beteja, nuk i dëshiroj ato beteja. Kemi kaluar proceset të vështira, vetë vitet e fundit edhe përballja me pandemin janë tronditse në sistemin arsimit. Do të shohim cilat do të jenë rezultatet e fëmijëve tanë në testet ndërkombëtare. Do të shohim vitet tutje, ka studime dhe raporte tashmë, të cilat e bëjnë të qartë që humbje që janë shkaktuar në arsim për shkak të pandemis janë të tepër të mdaja, kështu që koha është që se cilin në mandatin që e kemi të angazhohemi që të bëjmë më të miren për fëmijët tonë. Dhe unë jam e bindur që edhe mësimdhënësit, e përmenda rastin kur kam qenë vetë, edhe e di edhe presionet, stresin, ngarkesën që kanë vetë mësimdhënësit të cilët nuk mund të jenë në shërbim të fëmijëve në zënësve të tyre. A mund të ndodhë, zonja, në gafësi që kjo të thras grevë dhe ju t'i bëni thirë mësimdhënësve që të mos e respektojnë vendimin, që të dalin në punë, që të vazhdojnë procesin mësimor,
sepse prishet procesi muzikor. Kjo që unë jam duke e thënë tani, është që po vazhdoj ta përsëris, që domethënë mësimi që ka rifiluar pas pushimit pranveror, duhet të bëhet me intensitet të plot, me bashkëpunim. Janë një varg reformash që si qeveri, përveç se kemi marrë, jemi duke punuar për t'i marrë, ne kemi rritur si vjetë për 12% buxhetin e arsimit, nëse krahasoj me numrin e nxënësve që janë në sistemin arsimor, numri nxënësve po zvoglohet për çdo ditë, por ne kemi ruajtur numrin e mësimdhënësve, nuk kemi rreziku askënd që të humbas vendin e punës, po shohim se si të risistemojmë të gjitha ata mësimdhënës dhe në kuadër të reformës që përmenda, jo reformës, por riorganizimit të shkollës që përmenda parës, po shohim se si duhet bëhet edhe risistemimi i mësimdhënësve që do të mund të konsiderohen si deprisë teknologjike. Për herë të parë në Kosovë kemi ndarë buxhetin për mësimdhënësit që kanë probleme shëndetësore. Mësimdhënësit me probleme me sëmundje të rënda shëndetësore janë ankuar gjithmonë që shumë shpesh, përkundër që kanë pas vështirësi të mëdha me shëndetin, edhe në gjendje të sëmurë, është dashur që të dalin në shkollë, që të mos rrezikojnë humbje në vendit të punës, ose që të mos dëmtohen në aspektin financiar me mos marrje të pagës. Ne kemi ndarë për herë të parë buxhetin për mësimdhënësi që kanë probleme shëndetësore. E dini që kemi buxhetuar për herë të parë 100 asistent të fëmijëve me nevoja veçanta, të cilët do të punësohen në shkollat tona dhe do të lehtësojnë edhe punën e mësimdhënësve në përditshmërinë e tyre. Jemi duke punuar shumë me politika të reja, por shohim që të rrisim numrin e stafit mbështetës profesional në shkolla, psikolog, pedagog, stafi tjetër mbështetës. Në grantin specifik të arsimit do të bëjmë me pagesë edhe orën e kujdestarisë. Pra janë një varg politikash që ne po i marrim që të lehtësojmë punën e mësimdhënësve, që krahas ruajtjes së dinitetit të tyre, natyrisht ju krijojmë edhe kushtet për punë, edhe në aspekt infrastrukturës ligjore, asaj fizike, po edhe mbështetjes së drejtpërdrejtë për mësimdhënësit. Do të diskutojmë disa aspekte të raportit një vjeçar të punës, por thirrja juaj është që edhe nëse ka thirrje për grevë, mësuesit nuk duhet ta nuk duhet të hyjnë grevë, nuk duhet ta respektojnë thirrjen për grevë. Unë mendoj që s'ka nevojë për grevë. Asnjë arsye për grevë. Si qeveri, jemi duke punuar maksimalisht që të jemi ofër mësimdhënësve. Po mundohemi, kemi nda buxhet, kemi planifiku, kemi adresu shqetësimet kryesore që kanë ardhur edhe prej komunave, po mundohemi që të rregullojmë gradualisht sfidat të përballim me sukses sfidat të shumta që ekzistojnë, të rregullojmë edhe zbrastit ligjore, por edhe të krijojmë kushte më të mira për punë. Do të vazhdojmë ta bëjmë këtë. Unë jam vetë punëtore arsimit, të gjithë kolegët e mi edhe në kabinet për të shërbyesve civil janë persona që kam punuar në fushën arsimit, e njohin mirë natyren, kemi kontakte të ofërta, i ndëgjojmë dhe mundohemi të zgjidhim bashkë çështjet, por unë jam e bindur se ndaj të njëjtin qëndrim, jo vetëm me prindërit e një pjesë të madhe të shoqërisë, por edhe me pjesën e konsiderueshme të mësimdhënësve, që grevat janë të panevojshme, që humbja e mësimit është e dëmshme për të gjithë. Okay. Dhe do të punojmë bashkë me ta, për të përmbushur obligimet tona si qeveri. Tani, e përmendët që buxheti për arsimin është rritur 12%, sa prej kësaj shume ka shkuar në Universitetin e Prishtinës, në sistemin universitar, zonja Nagafsi, kemi një parë sërish rënditje në Universitetin e Prishtinës, vetëm Universiteti i Tiranës është më keq në rajon. Si mund të ngritet cilësia e Universitetit e Prishtinës? Që po, e universiteti më i madhë, kryesor, natyrisht ka dhe universitetet tjera publike, por duke qenë më i madhë dhe më i rëndësishme. Tani, sa i përket rënditjes, kriteret si vjet kanë qenë të tilla që e kanë marrë për bazë edhe kanë shiqu edhe veprimtarin kërkimore e shkencore, dhe më tonë është marrë kriter numri citimeve të publikimeve, nuk shëndronë mirë në këtë drejtim, jo vetëm Universiteti Prishtinës, por edhe institucionet tjera të arsimit të lartë. Dhe ne aktualisht e kemi, dhe më tonë nuk është aja që është më keqë, është edhe këtu nuk kemi munges të financave, ka buxhet të mjaftueshëm, ne aktualisht i kemi si ministri të hapura thirrjet për aplikim, për të mbështetur studiuesit, hulumtuesit në institucionet e arsimit të lartë, dhe unë pres që ata të jenë më aktiv në aplikime. Vitin e kaluar, nëse si më gabim, buxheti ka qenë pak më i madh se 1 milion euro, 1.25 milion euro, dikun duhet të ketë qenë buxheti që ishte qenë një alokuar
për kërkime shkencore, por I cili është shpenzuar në mënyrë tepër të vogël, dhe me të ndikun nëse zgaboj rreth 500.000 euro, pra më pak se 50% që ati që ka qenë alokuar. Tani si vjet, po e thame, kemi mbajtur të hapur thirrjen, kanë mundësi që të aplikojnë edhe presë që ta marrin pak më seriozisht këtë çështje. Këtë të për të ikësaj, në ngritjen e... Po sepse kriterit këtë vit, dhe më thonë, për rangim, kanë qenë numri I citimeve në bazë të publikimeve që I kanë bërë. Por përtej rangimit, që natyrisht është një tregus që është shqetësues dhe na tregon që kemi shumë punë edhe në arsimin e lartë, ne duhet të punojmë për të përmirësuar performancën e institucioneve të arsimit e lartë. E kemi edhe një mundësi tjetër që nuk ka ekzistuar përpara, aplikimin në Horizon Europe. Ne jemi antarësuar si shtet me të drejta të plota në vitin e kaluar, nuk kemi qenë shtet me të drejta të plota dhe edhe si shtet paguajmë 650.000 euro në fondin kërkimor, që është fondi më I madh për shkencë, por I cili I ka mundësi të jashtëzakonshme për të gjithë ata që aplikojnë, që do të thotë se institucionet e arsimit të lartë, përfshi Universitetin e Prishtinës, mund të aplikojnë edhe në konkurset e ministrisë, por edhe në fondet e Horizon, edhe unë uroj shpresoj edhe po bëjmë përpjekje që të rritet përfshirja në këto përfitimin e këtyre fondeve. Për të iksoj, duke pas për arsye se aktualisht është rregulluar në atë mënyrë, institucionet e arsimit të lartë kanë autonomin universitare, autonomin edhe akademike, pra të gjitha universitetet publike, shtatë, së është sa janë në Kosovë, në mërë shumë I madhe që është keni diskutuar e formimin dhe njëherë. Ne jemi duke... Sa keni qenë opozitë, e keni akuzuar prezidentin Thaçi, që ka hapur për vota, a janë të nevojshme, a janë të nevojshme gjithë të universitetet? Shtatë universitete publike. A janë shumë? Sigurisht që janë shumë. A, është shqetësuese. Se ne jemi duke shqetësu... Të mbyllet ndo njeri. Tani jemi në finalizim të ligjit për arsimin e lartë, me përmirësimin e infrastrukturës ligjore, I cili shpresoj që të kaloj në kuvend, sepse mund të kenë vështirësi, sepse njëjtë si kurse ligji që ju referum më herë, që ishte ligji dhe më thonë për arsimin e komuna, janë ligje që konsiderohen me interes vital dhe për të cilat nevojitet shumica e dyfish në kuvend, që do të thotë se për t'i kaluar këto ligje, nevojitet së paku edhe një vot e listës serve, edhe të ligji për arsimin para universitar, ligji për arsimin bi komuna, ligji për arsimin e lartë e kështu më rratë. Si do të qoftë në këtë ligjë, ne I kemi paraqitur edhe dhe me thonë, synimet tona edhe reformat edhe në arsimin e lartë. Jemi në finalizim të draftit, unë besoj që është çështje do të thotë deri në fund të muajit, nëse larti do të shkojnë në shqyrtim para prag dhe pastaj në diskutim publik, dhe aty adresohen disa prej çështjet. Një çështje tjetër që jemi duke e shqyrtuar dhe që besoj që duhet të fillojmë ndoshta nga viti I ardhshëm, shpresoj që të arrijmë ta bëjmë mirë, është edhe ndarja planifikimi I buxhetit në bazë të vlerësimit të performancës, gjë që nuk është bërë asnjëherë. Institucionet e arsimit të lartë kanë buxhetin e garantuar dhe e shfrytëzojnë, e shpenzojnë vetë. Universiteti I Prishtinës gjithë buxhetin që e ka, domethënë e shpenzon në mënyrë autonome dhe flasim për test, për mundësi test të performancës, për çka? Jo, po flasim për një praktikë e cila aplikohet në shumicën e vendeve evropiane, ku natyrisht përcaktohen kontratat, negociohen, përcaktohen kriteret e arritshmërisë për periudhën e caktuar kohore dhe pritet që në fund ajo që është planifikuar duhet të realizohet. Okay, edhe aty, domethënë e institucionit të arsimit të lartë. Jo individ. Ajo është, jo, ajo është tjetër gjë. Ajo puna e testit, për shkak të Zoti Jashari nuk e pranon asnjëherë, pra, që nuk mund të testoni më si më dhënë. Zoti Jashari ka hapur gjithmonë tema, ashtu si e ka pa të nevojshme. Jo, është një diskutim i shumë hershëm. A duhet këtë test për mësë ndënësit? Po, është një diskutim. Dhe, a keni ju ndo një plan? Ne jemi duke punu edhe në rishikimin e vlerësimit performancës edhe të gjithë infrastrukturës ligjore për licencimin e mësim dënësve, sepse asë njëherë nuk është zbatuar në plëtsi ashtu si ka qenë e planifikuar. Dhe kjo është një nga elementet tjera të rëndësishme që punohet në strukturën ligjore, krahas ligjit për arsimin e lartë, ligjit për edukimin e hershëm, ligjit për tekstet dhe mjetet mësimore, të cilat janë në proces, janë në finalizim.
A ka plan për testimin e mësimdhënës? Plani është që të rishikohet legislacioni dhe të vlerësohet cila është mënyra më e mirë, sepse testimi mësimdhënësve e kemi diskutuar edhe përpara. Ky është një cikël që në një farë forme ndikon si cili nivel i arsimit në tjetrën. Mësimdhënësit të cilët janë në sistem të arsimit kanë diploma, pra janë të kualifikuar dhe ato diploma i kanë marrë nga institucionet e arsimit të lartë. Janë 4 universitete publike që ofrojnë diploma gjithsesi përgatitin kuadro për mësimdhënës. Pra nëse po flasim për aspektin e përgatitjes profesionale të mësimdhënësve, ata janë të certifikuar, të diplomuar për të japur për mësim. Por një test tjetër mund të sjellë rezultate shokuese. Pastaj për te diplomave, ata janë pranuar në punë nga komisionet në nivel të komunës. Kështu që ne duhet të punojmë me kujdes, këtë jemi duke diskutuar dhe shqyrtuar, cila është forma më e mirë e vlerësimit të performancës në mënyrë që të kemi aspekt zhvillimor dhe të kemi përmirësim të cilësisë. Është interesant se pa dashur tani të përgjigjësoj, po në bazë të reflektimeve që vijnë edhe nga komunat, edhe nga shkollat, shihet edhe në gjenerata të ndryshme ndikimet që kanë qenë ose ajo që thash nga mësuesit, nga edhe institucionet të arsimit të lartë. Për shembull, gjenerata e mësimdhënësve të cilat tash kanë mbetë shumë pak, e pothuajse nuk ka fare, të cilat kanë qenë, po e përmendim kohën më të hershme edhe nga normalia të diplomuara, me cilat unë kam pas shumë në shkollë ku kam punuar në Gjakov, kanë qenë i jashtëzakonisht mirë të përgatitura, të përgjegjshme, korrekte në punë, e kështu me radhë. Pastaj kemi aktualisht nga drejtoritë komunale, nga shkollat, tregojnë shembuj shumë të mirë të mësuesëve, arsimtarëve të ri, të cilët janë tepër të përkushtuar për punën e tyre dhe të cilët sidomos në këtë kohë në sfidës me pandeminë, në mësimin nga distanca, ishin mjaft kreative dhe të gatshëm në ofrimin e mësimit nga distanca, ndonë se këtu u bën një punë e madhe nga të gjithë mësimdhënësit, të cilët përkundër vështirësive të shumta e adoptuan edhe mësimdhënien nga distanca duke i bërë përpjekjet maksimale që të jenë sa më të suksesshme. Zonja Ministre, a ka frikë edhe nga shteti që të bëhet ky test? Pra, a mund rezultati të jetë shokues? Për nivelin e mësuesve të arsimtarëve të mësimdhënësve. Ne mjafton pra të shohim disa prej tyre se si shkruajnë në Facebook, shumë prej tyre nuk kanë një urilim të arë të gjuhës Shqipe, pra a nuk jemi të gatshëm për të përjetuar këtë shok, për të parë nivelin e atyre që i mësojnë gjeneratat e re? Frika nuk në ndollë edhe nuk duhet të kemi të më thonë frikë, sepse është te përmirë kur ne e dim një situatë reale, sepse e dim edhe ku duhet të punojmë për të përmirësuar atë situatë. Por synimi jonë edhe angazhimi edhe ajo që po e diskutojme, po mundohemi të adresojmë, është që të sigurohemi që vlerësimi performancës bëhet në mënyrën më të mirë të mundshme. Është i realizushëm për te se i shkruar mirë, dhe me thonë, për te një planifikimi të mirë, ne duhet të sigurohemi që të ndodhë mirë në teren. Cili do të qoftë, nëse për shambull ju po flisni për testim, nëse temi testim, janë plët pytje që ne duhet i sjellim në mendi. Qëfar duhet përmbaj testi? Qka duhet mas? Qka duhet vlerësoj? Kush do të administroj testin? Kush do të administroj rezultatet e testeve? Cilat janë, qëfar duhet miret, pastojnë këtë dëprim. Pra, po sigurohemi që të kemi një planifikim dhe një bazë ligjore, i cili na mundëson edhe një konstatim real të gjendjes faktike, por edhe të shohim cilat janë mundësit për përmirësim pastaj tutje. Ku duhet të ndimohet me zhvillim profesional, ku duhet të jepet një periudhë caktuar për përmirësim, ku duhet intervenohet ndoshta në aspekte tjera, sepse është po shumë e rëndësishme, mësimdhënësit janë faktori kyç edhe më i rëndësishmi, por janë edhe faktori tjerë që ndikojnë, kurikula, tekstet, infrastruktura, motivimi e plët faktorit të tjerë. A keni rishkuar tekstet në shpesh, pra kemi lajme për tekstet të lëndëve të ndryshme, edukata qytetare, historia, gjeografia, që kanë tekste skandaloze ndonjëherë, pra ka stereotipe ndaj grave, të zën në shumë rast. Po, është vërtet, kam pas reflektime, kritika të shumëta, edhe në këtë aspekt janë dy drejtime në cilat jemi duke punuar, e para jemi në finalizim të
prek ligjit për tekstet dhe mjetet mësimore, shumë shpejt edhe ky ligj deri në fund të këtij muaji do të shkojë për shqyrtim paraprak, diskutim publik dhe pastaj në dëgjim publik dhe pastaj në kuvent. Përtej miratimit të ligjit, i cili kërkon një periudhë pak më të gjatë për të bërë përmirësimet e nevojshme, kemi vepruar në hapat të tjirë, dhe më thonë, kemi pas vitin e kaluar edhe si vjet tekstin edhe po besoj që si vjet përmbyllet kjo cikli teksteve të reja, po për te kësaj, vitin e kaluar ka qenë hera e parë që ne e kemi mundësuar zgjedhjen, do të thonë kemi mësuar përdorimin e tekstit alternativ, që do të thotë se mësimdhënësit prej teksteve të miratuara nga ministria, mësimdhënësit kanë pasur të drejtë të zgjedhin tekstin me të cilin dëshirojnë të punojnë. Nuk ka qenë një tekst që i është dërguar nga ministria në mënyrë të njëanshme dhe me vullnetin e ministrisë ose vendimin e ministrisë, ashtu siç ka ndodhur në të kaluarën, dhe ku shumë shpesh ka ndodhur që ministria ka dërguar një tekst mësimor, ndërka që mësimdhënësit kanë angazhuar prindrit, kanë obliguar prindrit që të blejnë tekste tjera, sepse i kanë konsideruar se janë më të përshtatshme. Ne vitin e kaluar kemi miratuar përdorimin e tekstit alternativ, duke lënë shkollat që në nivel të shkollës, pra mësimdhënësit, të vendosin cili është teksti që dëshirojnë të punojnë, të mirët vendimin nga këshillat profesionale në nivel të shkollës, pastaj në përmes të DKO-s kanë ardhur kërkesat në ministri. Pra kemi bërë një farë përpjekje që të përmirësojmë, por natyrisht se ka akoma vend. Edhe me ligjin aktual dhe po e përfundoj, po është temë po ashtu shumë e rëndësishme, ka pas edhe kritika vërejtje sa i përket recenzentëve të cilët vlerësojnë, bëjnë, dhe më thonë japin vlerësimet për tekstet që pastaj miratohen nga ministria. Vitin e kaluar nëse zgaboj ka pas një numër të konsideruar të recenzentëve, të cilët për shkak të mos kryes me përgjegjësitë të detyrës që ju kishte dhënë vitin e kaluar, nuk janë miratuar për zgjedhur të njëjtit si vjet. Kemi shqyrtuar kërkesat të cilat janë ankesat e të tjera si këto, dhe me ligjen e ri kemi para pa që recenzentët, përveç se emrat të tyre duhet të jenë publik, sepse ashtu siç është rregulluar aktualisht, legislacioni e përcakton se duhet të jenë sekret, përpos që duhet të jenë publik, ne kemi para pa që ata duhet të jenë edhe të licensuar, edhe duhet të investohet, të ndimohen, të pregatiten ato kuadro që recenzionet që ata i pregatisin të jenë vërtet kualitative edhe të mos lejojnë shimin e gabimeve në tekste, qofshin këto gabime apo pasaksi shkencore, se ka pas të evidentuara edhe të tilla, qofshin paragjykime, gabime drejtshkrimore, lëshime e tjera si këto. Po shoqë që janë dar 4 milionë euro për shujta? 4 milionë? Për çfarë në gjithë Kosovë? Për shujtën e nxënësve nga klasa 1 deri në 5. Nga klasa 1 deri në 5. Të gjitha shkollat e Kosovës kanë. Të gjitha shkollat e Kosovës ne i kemi ndar për këtë vit buxhetor, pra nga shtatori kemi do të fillojmë me shujtën. Tash edhe kjo është një çështje që bjen në mandat të komunave, ne kemi ndarë buxhetin për komunat. Dhe kjo është edhe një premtim tjetër nga premtimet tona edhe në programin qeverisës, edhe premtimet zgjedhore që do të përmbushet. Tani si është puna me agjencinë për akreditim? E thatë do të ketë një listë të ri. Po. Ligji është votuar në qeveri, ka shku në kuvend, është votu në lezim të parë, tani është në shqyrtim në kuvend. Cële e ndryshimit që propozoni? Farë për bani në gjiri? Në agjensi, tani po diskutohen në kuvend disa qështje, mësë shumë ti kanë të bëjnë me karakterin me lojnë e agjensisë akreditimin. Të me thonë, qëfar lojnë agjensisë të tjetë, janë disa qështje që po shqyrtohen edhe në kuvend, ne i kemi adresuar për të i punës në grupin punus, i kemi adresuar edhe gjitha komentet nga dëgjimi publik, të gjitha komentet në pol të interesit dhe për të iksoj në grupin punus, ka pas përfaqësues të ministrisë, të institucioneve të arsimit të lartë, nga vetë agjencia, edhe jemi mundu që t'i adresojmë të gjitha. Për fat të keq, ligji në një farë forme ka qenë si i imponuar, ashtu të themi, për shkak të situatës që u krijua, për shkak të ndërhyrjeve politike në atë kohë, dhe për shkak se agjencia u përjashtua nga ENKA dhe EKUAR. Dhe tani jemi në këtë situatë që
ka qenë edhe një rezolute e Kuvendit të Republikës Kosovës që e përcakton nxjerrjen e një ligji të ri, është bërë ashtu themi një detyrim, të cilin e kemi gjetur në momentin që e kemi pranu detyrën, natyrisht e kemi marrë me shumë seriozitet, e kemi dërguar. Si do të zgjedhin antarët e... Antarët e Këshillit Shtetëror të Cilësisë, si një organ i pambarur, zgjedhen në kuvend. Vazhdon të mbetet e njëjta, do të thonë konkursi gjithsesi thirrja ka qenë e hapur, institucionet e arsimit të lartë kanë mund të nominojnë, të propozojnë kandidatët nga rrodhët e tyre. Ne në ministri, sepse edhe këta që janë aktualisht, domethënë janë zgjedhur gjatë kohës sa unë kam qenë në detyrë, gjatë mandatit tonë qeverisës, kemi hapë një thirrje publike, kanë apliku, kemi formu një komision, ku kemi pas përfaqësues të shoqërisë civile, komisioni nga Akademia e Shkencave, nga konferenca e rektorve, kanë qenë të gjitha palët të përfaqësuara. Ky komision ka shqyrtuar në bazë të fushave, sepse përfaqësuesit e antarët e Këshillit Shtetëror të Cilësisë përfaqësojnë fushat e ndryshme të studimeve. Komisioni ka dhënë rekomandimet për mua, pastaj në bazë të rekomandimeve të komisionit, ne i kemi dërguar propozimet në Kuvendin e Republikës Kosovës, të njëjtit janë votuar në Kuvend, edhe tani vazhdojmë punën. Duke pasur ju shumicën në Kuvend, duke pasur si parti politike shumicën në Kuvend, pra mund të ngritin ndryshime që do të dërgoni njerëz që do të shkojnë përpara agjendës tuaj, pra që mund të jenë tifozë të themi të partisë suaj politike. Në rastin ton, ne kemi kërkuar nga institucionet, kemi kërku nga Akademia e Shkencave, kemi thonë na dërgoni një përfaqësues, nga konferenca e rektorëve një përfaqësues, nga partnerët ndërkombëtar që na ndihmojnë në fushën e arsimit të lartë një përfaqësues, dhe të gjithë komisioni ka shqyrtuar të gjitha CV-t dhe ka sjell propozimet për mua. Nga 5 antarët, domethënë sepse 2 kanë qenë në detyrë, ne kemi marrë, unë kam marrë propozimet e pare që kanë arë për se cilën prej fushave, kam propozuar edhe 2 antarë të cilët kanë ardhë nga bend, dhe me thonë, nga institucionet arsimit të lartë në vendet jashtë Kosovës, sepse jemi mundu që të kemi përfshirje edhe të kuadrove tona që mund të sjellin përvojë të re nga puna, eksperienca e tyre jashtë vendit. Do të vazhdoj të jetë njëjtë, unë jam më shumë se interesuar që jo vetë të kemi një këshill shtetëror të cilësisë, një agjensi të pambarur, por të kemi tepër profesional. Interesi im është që performanca në arsimin e lartë të rregullohet. Ne nuk shtymë përpara asë një agent personale, nuk asë partijake. Por tje juaj në faktë është akuzuar për bordet tjera, për bordet në Telekom, bordin e Kekut, pra një sërit agencive të pavarura, për tje juaj është akuzuar nga opozita se ka dërguar njerëzit e vetë, jo vetë nga opozita gjithmonë, se ka dërguar njerëzit e vetë në këto borde. Gjithë që ju i keni kundërshuar gjithmonë partijet e tjera politike që kanë bërë emrimet të tila politike në të kaluarë. Dhe asë një emrim të cilin unë kam bërë nuk ka qenë politik. Dhe nuk do tjetë, nëse rastis... Të tjera që në të bëjnë, Ministria Ekonomis nuk ju interesan që ka bërë? Jo, e nuk thashë që nuk më interesan, unë mund të flasë tani në përgjithsi. Kreshefi Kekut, për shambu, është një ish antarë, një ish njeri partisuaj. Në gjithë Kres Nishi. Unë e mbaj në menë, zotin Kres Nishi, nuk e di për performansen. Ishte në Komitetin për Energji në vetë vendosë, ju e mbaj në menë nga vetë vendosë. Tasha e u heshke. Po, unë nuk e di performansen e ti tani, se nuk jam edhe vetë eksperte. Besoj, kemi lexuar lajmet. Por, se nuk jam edhe vetë eksperte. Ka shumë kritika për konkursin e Kekut. Unë, zotin Kres Nishi, e njof prej kontributit të ti, që ka qenë antarë, është vërtet, i komitetit profesional. Dhe çështjet e para që kam fillu t'i kuptoj në këtë fush kanë qenë pikrisht në tema që i kemi trajtu bashkarisht. Po thoni pra që është njëri duhet për ta udhëhequr Kekun. Unë besoj që është njëri profesionist, me atë sa unë e një. Po është njëri partijak. Dhe për diri sa i është dhënë besimi, dhe është votu, unë besoj që është personi i duhur për atë pozitë. Edhe besoj që e kryen detyrën me përgjegjësi të plotë për tek saj. Ka shumë pikë pyetje këtu, jo vetëm për atë, por konkursin e Kekut kontestohet. Shumë mirë që kontestohen, edhe që trajtohen, edhe është mirë të trajtohen. Unë edhe personalisht në gjithë rast kur kam pas adresime, qoftë në form të e-mailit ose tjera që më adresojnë personalisht, gjithmoni kam inkurajuar që të
adresohet çdo pretendim për shkelje, sepse unë jam e bindun që ne nuk ndërhyjmë, unë personalisht, po edhe kolegët e mi, nuk ndërhyjmë, dhe nuk është mirë që të ketë ndërhyrje nga të tjertë, pa njëri por, të jemi realist, atë që është e ditur tashmë, nuk mund të pretendohet për individ caktuar, vetëm pse nes pas nes mund të shihet se dikush që nuk është familjari imi, nuk është i afërt imi, nuk është se ka një shoqëri miqësi të ngushtë me mua, por dikush që ndoshta mund të ketë mbështetur lëvizje në një periudhë të caktuar, në kohën e zgjedhjeve kur ne fituam me mbi 50%, thjesht të shihet se kemi pas edhe raste të tilla, domethënë kur ju keni bërë këto pretendime për çelit e kaluara zonja në kafshë gjithmonë, ju keni thënë që i kanë dërguar njerëzit partiak në bordë, që i kanë mësuar familjarët, djemë të agjës, kushërin, se askush që nuk po i bëni të njëjtën si qeveri, si parti politike, ju personalisht në base, por si parti politike, si qeveri po e bëni të njëjtën. Është mirë të flasim nipi i besnik mëslimit të tjerë, Brian. Është mirë të flasim për të gjithë. Në rastet të kur bëhet fjalë për pozita të rëndësishme që përzgjedhen votohen në qeveri, unë jam e bindur që për para pjesa konsiderushme e di, sepse kemi pas rastet që janë votu, do me thoni në nështrojë një konkursi publik, intervistohe, njën komisionet e pambarra, në shumicën e rasteve, sidomos propozitat e larta, mbi këshyre nga partneriteti me Britanes, në një konkurs të vetëm që unë kam pas, do me thoni kemi pas rekomandimin nga Britanes të cilë të kanë monitoru procesin, të cilin unë kam marrë me shumë seriozitet, edhe kam respektu, dhe unë besoj që njerëzit e duhur, njerëzit profesionist janë në ato pozita. Dhe të them të drejten, me vjen shumë keq, nëse dikush ndoshta do duhej të diskriminoj vetëm për shkak të frikës ose për krajës që mund t'i ketë japë lëvizjes vetëndose. Kjo nuk do duhej të ishte asë në të kaluarën, ju e dini praktiken. Por ju ishtë kudër në të kaluarën, pra dhe ata fonin, veç pëse është jakës, nuk do të thotë që duhet metet pa punës, është i përgaditur për një pozitë të caktuar. E tani, kjo pjesa dytë është të rëndësishme dhe do duhej të ishte e para. Edhe në rastet konkrete, sepse ne kemi pas plët sfida me cilat jemi balafaquar. Për shembull, në njërin nga ish drejtar të Ministrisë Arsimit aktualisht është kryetari i komunës Vushtrisë, ka garu në zgjedhjet e fundit. Një ish drejtar tjetër që ka jo për heqje. Po, ka qenë drejtar i integrimeve evropiane. Ka qenë drejtar i integrimeve evropiane. Një ishtë drejtar tjetër i cili ka dhe ndërheqje tash, po ashtu ka qenë kandidat për kryetar të komunës. Dhe jemi duke folë për këto emrime dhe këto pozita. Një numri konsiderushëm i stafit të cilët janë shërbys civil, kam filluar karjerën punën e tyre si asistent. Dhe me thonë njëjtë si një asistentit që une kam emruar tani në përfundim të mandatit tim të asistemaj si shërbyset civile. Dhe tash unë kam mirë kuptim për të gjitha ta që i plëtsojnë kriteret që janë të pregatitur ose që pakten kanë vazhdu dhe kanë zhvillu vetën profesionalisht. Por kemi folë dhe po flasim për situatat e tila të cilat nuk egzistojnë në qeverisjen tonë. Pra, nuk po flasim që dikush duhet të marrë një pozit veç pësa është antari një partije të caktuar, por nuk duhet të flasim masa në sjeltas që dikush që i plëtson të gjitha kriterit dhe është mirë përgatitur profesionalisht, duhet të, dhe me thonë, mos miret për bazë, cilit dhe pri partive që është. Unë besoj të profesionalizmi. E fundit fare, sepse jemi shumë për te kohës, por nëse mund të ma shpjegoni në shkurt historinë e 32 zyrtarve serbë që kanë marrë paga me vite, apo jo, pa dalë asnjëherë në vendin e punës, kështu e keni prezentuar, si është i mundur, kush e ka lejuar, a kanë ditur ish ministrat, ish zyrtarët, për atë që ndatë? Po, besa e kanë ditë të gjithë, ata kanë qenë zyrtarë të ish mbrojtjes civile, dhe me thënë nga Mitrovica e Veriut, me atë sa kam kuptuar, unë e kam kuptu këtë situatë në momentin që kam pranu raportin auditorit të vitit 2020, dhe me thënë nga raportin auditorit ishte evidentuar që janë të punësuar këta 32 zyrtarë, sepë të cilët marrin paga pa punuar.
kam kërkuar nga zyrtarët e ministrisë që të më përcjellin të dhënat. Nuk i kam pas kontaktet e tyre, kam provu, do më thënë, kam pas emrat, kam pas vetëm disa numra të telefonit, por jo detaje, edhe kanë thënë se nuk janë lajmëru në punë asnjëherë, kemi provu me i gjetë, nuk i kemi gjetë, do më thënë, kemi ndërprej pagesat e tyre, dhe në momentin që janë ndërprej pagesat, për 2 muaj tashmë, që të gjithë, 32 janë lajmëru në ministri. Unë nuk i kam taku personalisht. Janë lajmëru në punë? Në punë. Në ministri, kanë artë të 32, janë interesu, i kanë taku zyrtarët e personelit edhe të tjirë, dhe kanë thënë se ne jemi në, kanë pas aktemrime të gjithë, në bazë të marveshjeve të arritura në atë ko nga zonja... Nga zonja Edita Tahiri, ka qenë okay. Po, në kuadrë të atyre marveshjeve, të më thënë kanë qenë... Pa, e bjesë aktemrimet nga ministrat janë nënshkruan, nga ishë ministrat, apo është ndonjë zyrtar tjetër që i nënshkruan? Nuk jam e sigurta okay. Ka qenë sekretarja, kush po kanë pas aktemrime, dhe janë lajmëruar që të gjithë. Kemi pas e në momentin që janë lajmëru dhe të të kanë deklaru në takimin zyrtar, ma dje kanë dërgu e-mail, ku kanë thënë që ne jemi të gatshëm për të punu, asnjëherë askush nuk na ka japë asnjë punë, asnjë detyrë, nuk na ka kërku asnjë përgjegjësi, edhe ne thjesht kemi kërku që kush po na kërkon ndonjë punë ndonjëherë. Nuk kanë raportuar, nuk janë lajmëruar në ministri, nuk kanë pas vende standarde të punës. Edhe për këtë arsye, do me thonë, natyrisht se ne kemi thënë se kjo është e papranueshme, aktualisht kam pas takim edhe javën e kaluar, edhe ne nuk jo vetëm në këtë rast, po edhe në të tjera, po rrisim nivelin e përgjegjësisë në punë, të gjithë që paguhen nga buxheti i shtetit, fillum nga onet të gjithë të tjerët, duhet të kryjmë përgjegjësinë më të lartë detyrën për të cilën paguhemi. Çfarë duhet bëhet me këta njerëz? Ata do të kthehen, a do të nëse kanë një punë, do t'ju gjenin një punë? Ata po, domethënë ata të gjithë i kanë aktemrimet, i kanë kontratat e punës. Ne jemi në finalizim të përshkrimit të vendeve të punës, edhe detyrave specifike që do t'i kenë, edhe do të sigurohemi që të mos ketë keshpërdorim të buxhetit, domethënë për të gjithë ata që do të jenë të punësuar, duhet të kemë përshkrimin e vendit punës, për te i këtyre 32 zyrtarve që kjo është rast specifik, që nuk do të përsëritet natyrisht në të ardhmen. Si ministri jemi në punë edhe rreth organogramit të Ministrisë Arsimit, besoj që do ta finalizojmë shpejt edhe atës është një proces shumë kompleks që ka filluar që nga viti 2019, asnjëherë nuk është finalizuar dhe ka krijuar vështirësi të shumta në funksionimin efikas të ministrisë. Me finalizimin e këtij organogrami do të ketë edhe një rishikim të gjitha përgjegjësive edhe detyrave, kompetencave të secilit të punësuar në ministri. A ju falenderoj shumë zonja ministri që keni qenë sonte në Prime Time në Kanal 10. Faleminderit për mundësinë. Faleminderit. Pas pak vjen politiko me Kushtrin Sadikun për të diskutuar raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit për të drejtat e njeriut në Kosovë. Vazhdojmë që në rajmëri. Natë.